Vjerrë, ç'bëre, si kalove sot me djalin? E, me nuse, erdhe ti me. Ja, erdha, sa mbarova nga puna dhe erdha të marr djalin të vete në shtëpi. Për bukuri kalova, për bukuri ke qenë nena. Bravo, Nuk rrofsh, më lodhi rrofsh. fare. Haj, Rrofsh që ma mbajte. Kështu vajte në punë me. Se më ç'kam? Qysh do vete në punë? Ah, e, mirë, hajt, ul, ul. E, nuk kam kohë, se duhet iki të marr djalin dhe duhet të iki, se edhe mamaja po bën në shëndetli, bakllava të gjitha këto për vitin e ri dhe Bej, bej, kemi bej. punë, e. Filloi mamaja tënde të bëj bakllava e shëndetli me. Po, i bëri me petë të blera, se s'kemi kohë, po i bëri. He me, i ke bëri baklavan, E bëri me petë të blera, e bëri dhe baklavan, po, aha. Po baklava është e me petë të blera. Po që është të shëndetli? Ah, e, ta hani gëzuar. E rrofsh. Po, lakrorin e bëri me. E bëri dhe lakrorin, po dhe lakrorin me petë të blera, se s'kishim kohë, unë në punë dhe ajo në punë edhe e bëmë. Po të paktën e bëm për vit të ri. Lakrorin me petë të blera. Po e me petë të blera e bëmë, se nuk jemi të gjitha në shtëpi, si puna jote. Mirë, mirë, mere djalin edhe i... Hajde ke qenë mami të ikim në shtëpi, hajde. Edhe të kaloni gëzuar. Edhe juve moj vjerrë, hajde, më të ke qenë mami të të veshi mami të ikim. He. Edhe i thuaj gjyshes të kalojnë mirë A, vitin ka e ri. qenë nena, hajde ka qenë nena, hajde, hajde nena, hajde se më ka zënë mesi. Sikur se kishte gjithë ditën këtu. E, o, Ka Zot. qenë nena, të ikë se do hash lakrorin që të ka bërë gjyshe tani me petë të blera, ik, ka qenë E. nena, me baklava me petë të blera, ah, ah, mërë fëmijë.